Sekuestruhet një arsenal armësh në Elbasan. Policia Elbasanit ka identifikuar dhe më pas sekuestruar armët në banesat e dy vëllezërve në fshatin Gjergaj, në kuadër të operacionit policor të koduar vëllezrit, ka përfunduar në pranë nga shtetasi Bujar Musta dhe është vënë në procedim penal për shkaqe shëndetësore vëllait i. Në banesat e dy vëllezërve nga Elbasani u gjetën dhe u sekuestruan një armë zjarri Kalashnikov, një armë gjahu, tre armë pneumatike, një pushk trofe, një dylbi, dy karikator, municion luftarak dhe një thik. Operacioni u zhvillua nga Komisariati i Policisë Elbasan si rezultati hetimit dhe informacioneve të siguruara nga inteligjenca policore në vijim të punës për evidentimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale të mbajtjes së armëve të zjarrit në kuadër të planit operacional mbarkombëtar sundimi i ligjit. Materialet procedurale më pas i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm në Elbasan për veprime të mëtejshme.